Këtu. Gazi më thuaj si dole në Fier, të dhash besimin, ti je drejtuesi i qarkut Fier, si dole? Me, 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 me. E o si dole folëm? Po ja, bre doktor, ore rezultatin ma thuaj çik. 12 me 4. Për kë? 12 me 4 për Edi Ramën. E? 12 me 4 për Edi Ramën. Edhe vjen unë në studio. Përjashta se të qiva sa Ramadan. Përjashta shpet qo mu zhduk mu. Kështu duhet më vlla që kjo në... Tani vjen ai, po jo bre, po na i vodhi bre, o doktor, po na i vodhi bre. Era e qyrak, na i vodhi një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë, na i vodhi, na i vodhi, na i... Edhe ky është justifikimi jo. Po jo mo vlla, Po ti vodhi, bëj diçka ndryshe mo. Po e them 100 herë, po e them prapë. Shikoni rastin e Korçës. Edmond Spaho ka 25 vit. Andrea Mano 20 vit në politikë, më shumë. I mundi Fideli. Fidel Kreka, i mundi Fideli, një djalë i thjeshtë i popullit. Një djalë i thjeshtë i popullit, Fidel Kreka. Një djalë i thjeshtë i popullit, pa u marrë me asgjë, dhe demokratët rendën pas atij. As kokërr leku s'kish ai, shpirtin dhe atë që bënte shurën ka Fideli. Fideli në një kafe, kurushin kaq, as leka, asgjë, kafet, kaq, shpirtin, e njerëzit janë të etur, Për njerëz të rinj që duhen, po kjo është kjo është thelbi. Që të mundësh Edmond Spaho, të mundësh Andrea Mano, njerëz nga 20 vjet në politikë, edhe që janë uqër duke i ditur fushata, duke i njojtur të gjithë mekanizma. Fidel Kreka doli me shpirtin e tij të pastër, me zemrën, as premtovi, as bëri, s'kam asgjë në dorë. Asgjë nuk kam. Do të përfaqësoj me shpirtin tim, me zemrën time. Ç'kam në dorë do të ndihmoj. Njeri tamam i pastër, i besës, demokrat, e di që nuk e shet kurrë kurrë mandatin e tij dhe populli e mbështeti. Kaq këtu kjo është një mesazh Që do, o doktor, mbështet më të rinjtë, mo. Mbështet të rinjtë, ore. Tani, po tani, mo. Tani, po jo, unë kam frikë se mos kenë prapë këtë mendje, se po vazhduam kështu me këtë mendje, ore. Po vazhduam kështu që mos bëjë asnjë revolucion, asnjë gjë. 2027-ën do na përdhunojë në zgjedhje lokale. Në 2029-ën pastaj do marrë 94, nga të futemi ne, nga të ikim. Po vazhduam kështu. Bëni analizë me këmbë në tokë. Kush kush ka bërë disfatë të ikë le ta ketë emrin si të dojë. Le ta ketë Gaz Bardhja si të dojë ta ketë emrin më. Kush fituan? Ne që këtu vetëm dy fituan në qark, dy, e, qarku i, i në Shkodër e në Kukës e në Lezhë, tre, sa i bie. Apo në Lezhë na morën, na i morin, e, dy mbetën. Sa dy triumfuan. Të tjerët mos i vërë me. Mos i vërë me, mo. Ore duhet Ore duhet, nga humbjet duhet mësuar, mo. ne veç, ne jemi, jo, mos fol, mbylle, ore na dhem, na dhem, po na dhem, e po tashi qa shet, po qa shet, bre aman, po qa shet, mo. Ore demokratët qanin këtë radhë, ore, qanin, ore. Ore qanë njerëzit këtë radhë. Se menduan, nuk që janë dy miq të mirë, dhe që e mini me shpirt e me zemër. Edhe si ujk i vjetër që jam, prapë ju thesha, ore, mos e mini kaq me zemër, mos. Se nuk ju thesha dot më shumë, po i thesha, mos e mini kaq me zemër, mos. Po e marrin, bre, se kanë dhënë shpirtin, kanë dhënë, janë, janë me shkodra, nuk punojnë dot, Jo nuk punojnë dot ore, po nuk duan se direkt i marrin këta ore. Këta kanë punësuar, unë unë them që herë, ju kam thënë kanë punësuar demokratë e tjerë. Ka ju po i mbret tërë tani. Po i mbret po dorëzohen të tërë, thotë ky është mbreti dhe po dorëzohen të njerëzit. E kuptoni apo jo, duhet një super revolucion për të. Për të mundur këta. Se këta po punësojnë njerëz, nuk kanë çfarë bëjnë njerëzit më. Ore janë me shkollë, duan ty në janë kanë kanë një profesion më, duan të ushqejnë familjen më vëlla. Dhe këta i japin mundësinë më, i thotë jap derën ai me mua thotë ai, po ule kokën. Ka që nuk e bën, kanë një do vi fundi do ta bëj ai më, se do të mbaj fëmijët me bukë më, çfarë të bëj. Ka të ri 16 vit rrugëve më vëlla. Po çfarë thua më vëlla? Nuk e di. Unë di të them që tërë këta, këtë kodin zgjedhor një duhet urgjentisht, këtë kodin zgjedhor që bënë, që Shikojeni, shikojeni atë të Vlorës. Se ja u them pastaj me në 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 darkë me me thërrime. Shikojeni. PD-ja duhet të fuste 5.000 më për të marrë një kandidat më shumë se ata. Kot një kot çmendurie, e kupton? E po jo tani dhe. Të tëra këto, të tëra këto, të tëra këto gabime njërën tjetër. Janë shumë bre vëlla. Tashi ne të tëra i mbledhim na i vodhi. Serb burrëror e kam thënë që më 2021 që kur tha Luli na i vodhi. I ka Luli thash po na amuri. I ki thash tani. I ka tani. Hoqëm Lulin, erdhi doktori, ku e di unë, një dritë pamë bre në fillim, nuk e di, pamë një dritë e një, nuk e di. Njerëzit panë të njëjtat fytyra pastaj bre në kryesi, të njëjtat. Se unë s'dua të flas më shumë, bre. Kupton? Ore, ore i urrejnë demokratët vetë mo, për Zotin. Demokratët vetë i urrejnë ca fytyra që janë aty në kryesi me vite. Po është muhabet tjetër, kupton, për Zotin. I urrejnë vetë mo vetë demokratët. Për Zotin e madh. Hajde është muhabet i gjatë shumë. I gjatë shumë, po dhe kjo po vazhdovi kështu me këta që fajin e ka Rama do me thënë s'ka Qoftë se vazhdojnë fajin e ka Rama, nuk vën këmbë në tokë dhe bën dhe bën ku di unë baj përgjegjësi mo vlla. Për një humbje baj përgjegjësi. Lere pjesën na i vodhi. Po pjesën tjetër o vlla. Tash 12 me 4, dil na ti Gazi na shpjego tani humbjen e. 12 me 4, na i shpjego humbjen. Kur them Gazi një tjetër, një tjetër, një tjetër. Na shpjegoni humbjen. Ore Ilir, le të heqin le të venë këtë duan, sa të jetë gjallë Edi Rama. E jo, nuk jam me ty. Po t'jap shembullin e Korçës unë ty. Edi Rama sa hyri, erdhi këtu në fushatë, u mor me Vrenozin dhe me Fidel Krekën. Mbaroi fushata, u mor me Vrenozin dhe me Fidel Krekën. Edhe u tha votë kundër Fidelit që është ky Fidel Kreka ishte nga rruga. Ishte i thjeshtë fare, shpirtin dhe zemrën kishte. Doli deputet, jo e ke gabim, këtë vend të duan. Jo, ja Fideli e mori kandidat. E, e Doli deputet. Ja, jo, me këto, jo, jo. Dere, unë shikoj, edhe, edhe një fjalë që thash, unë shikoj ca militantë të sëmurë, po të sëmurë fare, që mi ikën kapaku, kupton ti jo, mi ikën kapaku, kapaku i kokës. Edhe po e le me kaq tani se unë ndeza pak tani e filloj unë nga goja ndryshoj. Vazhdoni, Vazhdoni, rroftë partia, rrofshin këta që janë, vazhdoni në këtë rrugë, vazhdoni dhe Edi Rama le të na qijë, e tashi po, po tani unë e, të, se më ngacmojnë, tashi Edi Rama vetëm mos e mprej shumë këto 4 vit, vlla, ule një çik oreksin, Qina një çik më pak, jo, jo kaq shumë, se na... Se unë kam dhe probleme me zorrën, e tu befsha. Vazelin bleva, do ta lyej me vazelin, që të na shkasë. Me këtë mend që kanë këta, qina vlla dhe nxina i këtu. Po të vara tani, varë që do, mirë ne që kemi me shpirt, po tani, jo, le të humbim ne. Jo, jo, partia të rrijë fort, partia, Po Edi Rama le të na qijë, vetëm partia. Mbani partinë, mbani udhëheqësit, mbani kryesinë, mbajni, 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 mos i lëvizim, mos i lëvizni, grusht pa, rreth partisë, grusht, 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 grusht të rrimë rreth partisë. Të mblidhemi fort, të shtrëngohemi me njëri tjetrin, që kur të na qijë Rama mos na dhem shumë. Halla, halla, o Zot, tu befsha mbrona, o Zot. Mbrona, o Zot, o Zot, mbrona.